Și cu este radio, televiziune, etnie, zëtënie, për tu ai që gradualisht bisede pas bisede, muzikë pas muzikë, shumë gjonave të bukura, dhe urej dhe shpresoj që edhe ju keni kalu mirë dhe ne jemi munduar pikresh prej Hotel Presidentit, apo ku jemi duke realizuar emisionin i Kafe me Labin, tu e silë matë mirën prej qytetit Gjakovës, gjatë këtyre orëve sa jemi bashkë, për tuja për plot 4 orë. Kam në asinë se tani në bisedën dhe të fundit i kemi lënë, kështu që shpesh herë, thojmë, ombezina është për fund, shpesh herë në programet tona, në gjirimet tona, qoftë ato festive dhe qoftë ndryshme në përpjesë ndryshme të emisionit një kafe më labin, vazhdimisht ka qenë pjesë e radio të televizionit një stënje. Jeton Vorfi, bashkë me grupin e ti Art Design. Kam në asinë jeton që të kam në Gjakovë, pikrish në studion e emisionit një kafe më labin në Hotel President. Jeton, është interesant për shkak se se cilët prej musafirëve sot ju kom bët njëjtën pyetje, po e filloj dhe më tonë edhe me ty. Duke marë për arsysh se që sa vite dhe më tonë kontributi juj dihet në qytetin e Gjakovës, jo vetëm Gjakovë, po në tërë Kosovën, po faktikisht pyetja ime është se e dëshpruar në njerë prej Gjakovës. Po shqeqa, të është e vitin e arshëm, unë i përmbyll 2 dekadat karierësim artistike, po ashtu edhe profesionit si mjek. 2 dekada është një përëdhë shumë e gjatë, normalisht që ka pas ngritje, ka pas britje, ka pas letësime, ka pas vështërsi, që nuk mund të muhaj. Mirë po themi që marrë momenti dhe në atë pikë që unë të heqë i dorë për kësaj cilën e bërë gjatë kësaj kohë jo, sepse ajo që mund kam bajtë në fakt, mësë shumë të i ka qenë frima e artit e cila gjithmonë ka qenë prezente në Gjakovë. Edhe i ka rezistu i farë dhe vështërsie që neve në është ndalë për balë, mirë po ajo frima asë njëherë nuk ka rritë shruhet. Pra atë edhe kemi rritë të mbajmë një kohë shumë gjatë. Tha tashës 2 dekada për duja që o bënë që... Viti 2015 do tjetë 20 vjetori jubilari Art Design. Keni mendu diçka? Për 2015? Po, ashtu në plan e kemi, mirë po duke pas parasysh se gjithmonë kemi levizje gjatë tërë viteve, gjithmonë kemi pas levizje në ekipë, shumë se si do të qëndrojmë gjatë vitit tashëm. Zakonisht dhe më tonë këto 2 dekada për të e që janë koqa stresuse dhe koqa ngarkesu e marë parasysh 2 profesionet, edhe qofë profesionin e mjekut edhe qofë profesionin e një koreografi edhe një balerini, që dyjat nuk kanë lidhje njëna me tjetërën, për posë që duhet me pas vitalitetin, ndërshta edhe shpejtësin në punë. Kjo është diçka që gjithmonë i ka befasur gjithë, kur kanë kuptu mjekë dhe valzim, do më thonë 2 fusha përësisht të kundërta, sepse gjithë dinë se mjekë kjo antivaltarë, nuk dinë valzojnë, edhe kjo ka qenë, do më thonë, gjithmonë i befasi për gjithë. Mirë po, unë në fakt, ashtu është ka qenë ndërlidhë prej kohë studimeve, valzimi edhe mjekësia kanë qenë 2 fusha ose 2 botat cilë ato një kanë zhvillu paralelisht. Ta është edhe këto e në bu pjesë për dishmërisime, edhe janë aqë bukur të koordinu nësa që asë njëra nuk e pëngon, për kundra zi e plësoj njëra tjetërën. Unë e gjithmonë them se profesionin tim si mjek e kryjnë në një repart e cili kërkon një përgjithsi edhe është një situatë mjaftë stresuese ditore. Kështu që valzimi, mbramja për mua është pjesa më frumëzuese një të cilë më relakson për ati stresi edhe në fakt mjep energji që unë e të vazhdo edhe prapë herën tjetër dhe më thome një tempot njëjtë. Mjek nuk din me valzu, sa mjek diri me tash i kim su gjatë të rëdy 2 dekata me valzu? E mund të themë se më Prishtin kam qenë maj sukseshëm me profesionist mjekësor, me disa kolegë, kërësisht degës gjinekologjisë dhe kirurgjisë. Në Gjakovë, jo shumë të themi, me gjithë se qiftet të martuara kanë filluar 3 vitet e fundit jenë ma aktivë. Në mesin e tërë, do më thonë, akoma nuk ka mjek, po ka të profileve të ndryshme. Dhe bile mund të them një gjithë, si unë isha jave në kaluar në balon e Vjenës, dhe kur u ktheva, pasi u takova me qiftet, ju thash, ju jeni vetëm gjuha dhe vendi, ju mbojnë largë për i kulturës evropiane. Sëpse gjithë ato të cilën e bojnë, e kanë arritë në Gjakovë, ato e pashë unë edhe në Vjenë. Dhe më thonë, kjo është diçka që duhet më të vërtet mi komplimentu njës, të cilët kanë filluar të kuptojnë edhe të praktikojnë për kunder moshës cilën e kanë të jenë aktive dhe në fushën e artit. Vjeton 2 dekada, po të duhet që kanë dalë shumë valtarë, qoftë edhe valtarë, edhe valtare, qoftë vajza, qoftë mashkuj. Shumica për tyre janë rritë, janë martu, po sëtë edhe pas martesës, sa e vazhdojnë? Jo, është një princip
ndoshta edhe një dobësi, unë e them, sepse aktiviteti grupit Art Design bëhet në baza vullnetare, domethënë me vetë financim personal timin. Dhe domethënë është ka qenë një studio e hapur për gjithë ata që kanë pas dëshirë të kontribuojnë art dhe të mirën me art në një periudhë caktuar kohore. Pasi ne nuk kemi pas mundësi që të kemi një buxhet të vazhdueshëm, domethënë që ata të lidhin me vallëzim, atëherë kur ka ardhur gjithmonë kur kanë gjetë veten domethënë në fusha të ndryshme gjatë studimeve, kanë diplomu, ata kanë shkuar sepse jeta megjithatë kërkon një stabilitet, kërkon një të ardhur solide edhe të rregullt. Gjë që në vallëzim kjo nuk ndodh, vallëzimi domethënë ju vetë dini se ka periudha që janë shumë të ndryshme, janë shumë aktive, mirë po ka periudha që janë shumë qeta, kështu që nuk mund të jetohet për sa. Mirë po, është një satisfaksion shpirtënor, edhe gjithë ata të cilët kanë qenë, kanë kryer një bazë arti në vetvete, një kulturë, të cilën e kanë bartë dhe kanë inspiruar që njëtë gjithë mund të ndihen krenar për atë që kanë bërë, për atë që kanë kontribu, edhe të vazhdojnë jetën edhe më tej. Mirë po, ata kanë betë fansat gjithmonë, të cilët e kanë përcjellë me shumë entuziazëm punën tonë dhe na kanë dhënë përkraje të vazhdueshme. Jeton gjithë këto vite dhe të punosh pothuajse në vetë financim. Nuk është punë e lehtë, por pa e pas edhe një përkraje shumë të fortë, ndoshta qoftë familjare, qoftë edhe prej qytetarëve të Gjakovës. Unë e jo rastësisht në fillim e thashë se në Gjakov, për çudi, unë kam bajt kursin për gjithë Kosovë, mirë po frymën për art në Gjakov e kam pas gjithmonë prezente. Dhe më thonë, për kundër momenteve të vështira që kemi pas, sigurisht, kuptohet se të ushtrosh dy aktivitetet duhet të sakrifikosh shumë. Mirë po, njerëzit jo rastësisht thonë se mësni personaliteti të sukses më gjithmonë qëndron dikush mbrapa. Unë e familjen gjithmonë e kam pas, dhe më thonë, pështetje, cilët ndoshtë edhe pse fati kam qenë afër tyre, edhe nuk jenë ankuese, sikur aktiviteti im të ishë bo dikund jashtë Gjakovës, sigurisht do të kishtë pas pëngjesa. Mirë po, unë ju falenderojmë shumë sepse kanë qenë gjithmonë mbështetës, edhe kjo mu më ka inkuraju në fakt. Mirë po, ajo që ka qenë edhe më themelore, ka qenë se Gjakov asnjëherë nuk ka pas heshtje në fushën e kulturës. Do më thonë, njerëzit gjithmonë kanë kërku edhe të kanë detyru, edhe ndoshta unë kërku më pas nevojnë do njerë të bëjnë do një pauzë shkurtër, nuk më kanë lonë të qetë. E bukur kja, e bukur kja, mësë të lonë të qetë është e bukur. Jeton, unë e di që për të plasim për vallëzimin, unë nuk ndalë në aspak, për shkak se jam një fans. Edhe kom qenë një adhërusi madhë dhe i plakte me dhe zërë kësaj dite. Ne kontaktin e pasë të bashko, kemi pasë një prezentimin tonë, si shkujtojtë në pej, në vitin 95, edhe ka qenë hera parë që nemi taku bashkë dhe ti ke qëndru karnesh të kohën. Edhe ja dëshira i të që ka qenë për artë dhe të ka sjellë posa që është në pozitën që tashini, që të mirën e pikërisht me artistat të punoni bashkë. Punu në dalë të Gjakova, sa e plëtësën, dhe me thonë, jetonin jeta e ditës dhe jeta e natës, kure ka ditë lirë, edhe jo me nga rkes. Do t'ishe habitur, si kur të themë se njerëzit akoma në pytin e ardhë për Prishtinës. Përveç atat cilët kanë kontaktet për mu ditora ose që më takojnë regullisht, për ndryshin një pjesë shumë e madhe Gjakovës, më nojnë se unë nuk jetojnë Gjakovë. Në fakt, unë kurs kom jetua s'kun tjetër, vetëm Gjakovë. Sepse angazhimet shumë ta nuk më kanë dhonë edhe shumë hapsirë që ti frekuentoj lokalet apo daljet në mbrëmje. Mirë për nuk mund them që edhe mungojnë. Se një periudhë vogël, sot e të vogël ta kem të lirë, unë kryesisht kam dëshirë ta qojnë familje. Kam shumë dëshirë që ndrojnë shpirë. E kam me zi për se shkoj shpirë, edhe pse shumë pak rëj, mirë po nuk e di. Më duke se aty plësohëm me gjitha të që kam nevojë, sepse punë a krynë të vetë në aktivitetë me gjitha të krynë të vetë. Edhe pse është aktivitet të valzimi, me gjitha të aty ndjeni falloj satisfakcioni, që për mu është dhe si dalje, si një knatësi. Kështu që nuk e ndi edhe shumë nevojën të jem jashtë për zemë. Cilin vend e kështë ndru me Gjakova? Në Kosovë, po mendojnë? Jo, jashtë Kosovës. Unë një kohë kam aspiru në fakt Amerikën. Mirë po, duke pas parasysh se specializimi im ka qenë një lidhë ngushtë me Amerikën dhe kam pas mundësin të vizitoj më shumë për 7 herë, disi e parë se me gjitha të vendosat që ndrojnë Gjakovë. Gjakovë më pëlqejë më shumë. Nuk e di, ndoshta pëse kjo periudhë kohore shumë aktive imja, qëndrimit në Gjakovë, pas studimeve, ka qenë shumë aktive, më kërë një hapsinë e një rrath i cili me të vërtet më bëjnë në gjithë moment të ndihë mirë. Edhe sigurisht se Amerika është shumë e madhe, është shumë e bukur, ka shumë
mirë, por në vetvete njerë gjithmonë ndin do një zbasti. Edhe gjithmonë kam mendu se mendoj se Gjakova edhe Kosova në përgjithësi ka nevojë për njerëz që mund të japin diçka që ata nuk e kanë. Amerika kishte shumë ato që unë e kisha, kështu që mendoj se kontributi im në Gjakov jo rastësisht njerëz thonë është mirë njët kur të lind me lëndë diçka mrapa, domethënë mos më shku vetëm jetu jetën pa lënë gjurm. Unë kam qenë ndër ata që kam pas dëshirë të lë gjurm, edhe që ndoshta një të nesër me të kujtohem si ndonjë pionier i vallëzimit modern në Gjakov edhe në Kosovë. Në Kosovë, unë po them. Në Kosovë, jetan. Gjurm do të lesh në vallëzim, po sa do të lesh gjurm në Gjakov si asambleist? Tashti asambleist. Edhe kjo është një gjo se... Tashti unë në fakt, në kuadrimi në politikë nuk ka qenë për poste politike, apo të bëj politikë ditore. Mirë po duke pas parasysh se dy fushat cilat unë veproj, qofë shëndetësia, ashtu edhe vallëzimi arti, kanë qenë pa dashje në ndikimin e qeverisjeve lokale dhe politikave që bëjmë brenda. Unë e kam pa interesimin që të futem direkt, që të kemi ndikim direkt në këto dy fusha në vendet ku vendoset që vendimarrja. Sepse aktiviteti jonë edhe gjitha të që ne e bojmë, ne në fakt e bojmë që fushën e artit për kulturën e Gjakovës, për shëndetësini, për qytetarët e Gjakovës. Edhe kam mendu si kur t'jem direkt i involvun, jo si politikë bërës, por si këshilë dhënës, dhe më thonë, në këto dy vërmëtari, kam mendu se do të kontribuoj në drejtim. Kjo ka qenë dhe synimi im që dhe më thonë të futëm në asamblejnë komunale, që të jem më aktiv direkt në politikë bërën lidhur më shëndetësinë dhe kulturën. Jeton, unë përturaj gjithat mirat sukses, fatë një patjetës që ndështë atë do të takohemi sërisht në kuadrë të emisioneve të radio televizionit njësë të ne, qoftë edhe në emisionin një kafe me Labin, pse jo me punën që e bëni aktiv jeni gjithmonë. Faleminderit. Faleminderit shumë nëse ke diçka për gjithat atë cilët në kanë shiku tani i fundit sa i përket emisionin një kafe me Labin. I përshëndes të gjithë, kishim knatësin të ju kemi në Gjakov dhe ti takoni gjithë artistët dhe ata njështë cilët më shumë të kanë kontribuar për kulturën e Gjakovës, por ne gjithmonë keni qenë, dhe më thonë, një televizor i cili keni qëndru offer. Une personalisht ndihem gjithmonë në televizionin se një kam qenë si familjar në televizor, nuk më ka ikas gjë. Edhe gjithmonë një kanë qenë dyrë të hapura, që gjithmonë puna ime gjatë këtyre 20 viteve është përmëvu në televizion tuaj, pas da edhe spektakle televizive kanë qenë gjithmonë direkt të lidhura me ju, kështu që ju për mu jeni si në shtëpin tuaj.